Qlirimtarët e Kosovës ka paralajmëruar protest për ditën e hënë në orën 11. Kjo protest sipas ushtruesit të detyrës së kryetarit të OVL UÇK-s Faton Klinaku është thirrur në shenjë pakënaqësie nga ana e tyre për heqjen e kësaj kategorie nga lidhja me pagën minimale. Shteti si shtet do të përkujdeset për ta. Veteranët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës do të protestojnë të hënën. Nga OVL e UÇK-s thonë se kjo protest do të mbahet në shenjë revolte pasi që të njëjtën ditë pritet të mbahet seanca e kuvendit të Kosovës. E si pike pare rendit të ditës, do tjetë miratimi i projekt ligjit për ndryshimin e ligjeve, me antët të cilit synohet që kjo kategori të hiqet nga lidhja me pagën minimale. Jo dini që ata janë duke i bo diso lojra me publikun sepse thire në një ligjë, që është miratuma e rrët për kategorizim, për ata duhet të din që ai ligjë për kategorizim nuk është fuqi, se ai ligjë mund të futet fuqi vetëm kur të kryhet kategorizimi, për asë qeverit e kaluara, pas kjo qeveri asë njëherë nuk ka kriju komision për t'i kategorizu veteranët e luftës. Ata thanë se qeveria e vendit nuk po bashkëpunon me veteranët e luftës. Diskriminimi ka fillu me marrën e kësaj qeverie, dhe mjaftushëm kjo qeveri është deklaru që nuk e shmon, nuk e respekton, nuk e plët sakrific, plët krenari, se si kemi orë të e këto. Kërkesa tona të cilat i kemë dërguen, si shoqatë invalidve, nuk e marë përgjigje edhe asin kërkes dhe me tani nuk e shtralizua. OVL e UÇK-s u ka bërë thirrje të gjithë deputetëve të mos e votojnë këtë ligjë.